Çështja gjatçka do të mbetet pezull derisa ekspertët e Komisionit të Venecias do të qartësojnë pikpyetjet e socialistëve, që janë nisur zyrtarisht përmes një letre për opinion të kryetarës së parlamentit, Elisa Spiropali. Të gjithë palët janë drejtë në tyre, por cila e drejtë prevalon, kjo është paqartësia. Pra, e drejta e deputetit për të vendosur, siç e mendon vetë, vullneti lirë, e drejta e detyrimit për të zbatuar një vendim gjykatës më kushtetuese nga ana tjetër, se cila prevalon, cila është e para, ku fillon diskrecioni i deputetit dhe ku mbaron ai dhe ku fillon detyrimi për i zbatueshmërisë të një vendimi gjykatës kushtetuese. Edhe pse ardhja e këtij opinioni mund të mos jetë afër në kohë dhe partitë kanë nisur fushatën për parlamentin e pas 2025-s, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Niko Peleshi thotë se fjalë ekspertëve të Venecias do të vulosë çështjen e mandatit të gjatshkës. Do të shkojë apo jo në kushtetuese, por dhe do të shërbej për të ardhme në raset e ngjashme. Të mos paraqyqojmë se cili do të jetë këshilla e Komisionit Venecias, ne do ta zbatojmë. A ishte rruga për në Komisionin e Venecias një mënyrë për të shpëtuar mandatin e deputetes Olta Gjatshka? Peleshi e hedh poshtë një ide e tillë. Nuk bëhet fjalë për emrin e një deputeti. Nëse do ikte një deputet, do vinte një deputet tjetër prapë nga lista e Partisë Socialiste. Grupi parlamentar nuk është se do të humbiste peshën e vet specifike. Por vendimi i socialistëve në parlament e njëjtën vijon të kritikohet nga opozita. Vendimi i kuvendit për të hedhur poshtë vendimin e gjykatës kushtetuese për deputeten Olta Gjatshka është një puç shumë i rëndë kundër kushtetutës së Republikës Shqipërisë dhe konfirmim i azgjësimit total të shtetit të së drejtës nga mafia në pushtet. Madje presidenti i Partisë së Lirisë Ilir Meta bëri një thirrje për ekspertët e Komisionit Venecias. I bëj apel Komisionit të Venecias të refuzoj kurthin e Edi Ramës për të sikuar puçin shumë të rëndë ndaj kushtetutës që kreu në kuvend. Vendimi i Partisë Socialiste u kritikua dhe nga faktori ndërkombëtar të premten kur u nis letra për në Komisionin e Venecias, duke thënë se parlamenti duhet të respektojë vendimet e gjykatës kushtetuese, që ka kërkuar dy herë në këto dy vite shqyrtimin e mandatit të gjatshkës.